Pas protestës në ambientet e stacionit taksive 4+1 dhe 8+1, drejtuesit e tyre ju drejtuan policisë së qarkut të Vlorës për të takuar me drejtuesit e këtij institucioni. Përfaqësues të shërbimit taksi 4+1 dhe 8+1 që ushtrojnë aktivitetin e tyre në linjat që lidhin Vlorën me rrethet, zhvilluan një takim me drejtorin e policisë së qarkut Shpëtim Hasan Aliaj dhe drejtuesen e policisë rrugore të Vlorës Refie Muçaj, ndërsa prezantuan problemet e tyre. Ankesa juaj është tek ktimi që vini nga Tirana, po, nga rrethet. Po, patjetër. Po. Me bileta keni punuar, Mikel? Kthimi? Me bileta me taksimetra. Po, ashtu. Ne po na heqen licencat, të licencuar me taksa, me të gjitha brenda jurisdiksionit ton. Ky është problemi tani. Nuk ka arsye pse ne të ndëshkojmë brenda qytetit ton. Jo, nuk ka problem. Këtë kërkojmë ne, mos ndëshkojmë këtu brenda qytetit ton, jemi të gjithë me rregulla, me taksimetër, me të gjitha. Unë kam 22 vite që ushtrova punën me licencë taksi me fugon 8+1, duke kaluar koronën siç e kaluan gjithë bota, u minimizuan njerëzit, s'kishte më i kthym në 4+1. Dhe në 4+1, unë për kërkesat që kam me telefon, po të lë telefonin sot ty unë 24 orë, në djeni dhe në prezencë të gjitha këtyre edhe kamerave, ti do të shikosh se sa pasagjer do marrin ty për të shkuar dhe për të kthyer. Ku i marrun ta pasagjer? Që i marr në stacion? Unë i marr në përshpira të Vlorës, edhe i marr dhe në përshpira të Tiranës ku janë, kur kanë marrë punë dhe kur marrojnë punë. Dhe thom një orar të vonshëm që ka autobus ose ka tren ose ka kushte të paktën më minimale Shqipëria që nuk i ka. Dhe ne këtë po bëjmë dhe rolin e punës që po këtë punë kemi si thosh të minimizuar e kemi të paktën të punë që po e mbledhin dhe pa përjashtuar dhe gjithta që janë këtu bien dhe fëmijët tanë. Fëmijët me neve, fëmijët tuaj dhe tani janë shumë gjëra. Ne nuk kapim derën rrugës. Para gjysmore këtu është hapur shikoni dhe kamerat, është hapur një autobus mes rrugës që është për aksident. Pse s'ma raporton këtë? Unë nuk mund të merrem me spionullëqe, unë merrem me punën time që kam krijuar. Unë nuk jam spion, unë jam në punën time, e mbroj me dinjitet. Shef shpëtimit, jo vëllantu, unë të kam mik edhe më respekto për të po them. Kjo punë dhe gjitha burratu, ne i dorëzojmë licencat që sot. Nuk e di mirë që si licenc. Kur të bëhem, do ta propozoj. Ua kemi thënë deputetët se me ne lëvizin deputetët. Ja të mi informuar. Po, të gjithë deputetët. Është vënë një minutë. Ky është ligji 90. Dini shumë mirë. Na premtoj që do bëj parlament. Na premtoj deputetin, ne po e presim. Funksionon në Shqipëri. Jemi një kombi vogël flasim shtir. Jo, më nuk kemi gjëna aty ne, po ne edhe më çan ndodhin. E po ti je madhja, Një minutë. Është informuar zoti Çuçi, këshilltari politik i Vlorës. Nëse kjo do të ishte ndryshe ne nuk e diskutonim fare. Se vënë dyshim, po ne shkojmë brenda kësaj ja. Ndërsa shiko, ne do bëjmë, unë jam shumë dakord për gjitha problemet që juve keni të drejtë faktikisht. Për taksit, shiko tani, për taksit pirate edhe për gjitha mjetet e tjera. Jo, edhe autobus dhe kushdo tjetër që këtu ushtron aktivitetin në mënyrë palishme, unë jam plotësisht dakord që të ndeshkojnë në mënyrën më maksimale. Që gjithë ata zotrinj që e kanë filluar këtë aktivitet, dhe pagojnë detyrimet e bashkia, dhe pagojnë detyrimet e shtetit të respektohen nga gjitha institucionet shtetërore. Të parë nga ne, në mënyrë absolute, jam shumë dakord. Dhe këtë do ta ndjekim për ditë, nuk ka asnjë lloj tolerimi. Në drejtori i policisë së qarkut të Vlorës Shpëtim Hasan Aliaj premtoi luftë ndaj piraterisë apo konkurrencës së pandershme dhe që sipas tij, drejtoria e policisë së Vlorës ka nisur punën. Hasan Aliaj u dha të drejtë drejtuesve të shërbimit taksi 4+1 dhe 8+1 që kërkojnë luftën ndaj piraterisë, aksioni i cili do të vazhdojë. Ne për hir të zbutës kemi edhe 3 ditë që po merremi realisht me të gjitha taksit si do operojnë brenda territorit të Bashkisë së Vlorës në vendet ku janë caktuar nga bashkia për shërbimin taksi, duke hequr një pjesë të mirë që janë mbi 30 e sa drejtuesve të cilësh u janë hequr licenca nga ana e policisë. Ky aksion do të vazhdojë në vazhdim, se nuk është detyrë për një ditë e për dy. Mua më shumë më shqetëson fakti këtyre taksive pirate. Me fjalë për të vetëm gjë që keni shumë të drejtë. Dhe ne jo vetëm se filluam këtë duke marrë atë vendimin e bashkisë përpara disa ditësh, realisht, po kemi çuar në plan pune që do të vazhdojë ky aksion në mënyrë në të gjithë territorin e Bashkisë së Vlorës, në lidhje me taksit pirate. Që zotrin që kanë bagojnë detyrimet e shtetit të punojnë. Drejtuesit e taksive 4+1 dhe 8+1
kanë kërkuar mirëkuptimin e policisë rrugore, ndërsa nëndrejtori i policisë së Vlorës Shpëtim Hasan Aliaj u premtoi atyre se do të flasë për këtë çështje me drejtues të policisë rrugore. Ne duam që kjo gjë të paktën të ketë një farë mirëkuptim se nuk marrim njerëz që të rrezikojmë jetën e pasagjerëve. Ne i marrim për shpira dhe mundësisht nuk është nevojë të flisim më, do të flas edhe unë me shefin e qarkullimit, që të ketë një bashkëpunim më të mirë me Rosh, faleminderit. Edhe me drejtuesit tuaj, të cilët i keni zgjedhur dhe i besoni, për gjithë problemat e që edhe ju të vazhdoni punën tuaj dhe ne të jemi në mbështetje të zbatimit të ligjeve. Dakord? Beqime të mira.